Abortul este o procedură mixtoare, țila nu indică un negativist, aspect pe persoane în bani. Deci să ai părcătorul de parte și notată și ai nu indică un negativist în detine nene, sunt mendoj să përvesă të ikon și în detine nene, se mbion ești një të rejë cila pritë të dalë një dëmë, si e tila jo në partë dhe, pra, vritë një fëmijë dhe mund të shkaktojë probleme të nëna e cila në qëmë se ka kaluar një fazët aktual, mund të rizikojë dhe me përgjë një detje. Falu, e mbion nuk është një të re, por është një grupë që liza, dhe ti si një në re nuk mund të vendosë një grupë që liza, të vendosë në bjetë të ndë të prashme, pasi ti do të kesh angazhime pra të fëmi që do të rritesh, do të jesh e para për nga ti. Mi është një grupë që liza, pasi asë ti nuk e një grupë që liza që je këtu për para me e një që një njërzore. Dhe për mama e asë e një një që një njërzore, qëfar doloj shtatë zani të ke qënë ajo, e pa dëshëruar ose e dëshëruar nga mama e. Okej, a i nuk sigurisht që nuk është një grupë shëllizat, përse ka vite që është rritur dhe a i zhvilluar pas për 9 muaj është në partë. Por një grupë shëllizat shuhet, a i grupë shëllizat zili është vetëm disa javësh. Dhe është të partë dëmshme dhe mund të iqe. Po kryoj të një të rem, e thënë në mërtash për aborti e rëflasja. Dakor, nuk mund të temi që ka marrë një jetu, plotësisht po kryoj të një të rem. Një person, Filip e përshëtërin një person që më në barkë atë embryonin në barkë, e të në person së këtë disa përdeshin nëna, nuk ka të nëna dhe ato që më barkë atë embryonin, sepse din që ka dhe transgjinoti, cilë të shuar e me të ndeshkuj, tise si, kjo një tjetë e tem, dhe së është nevoja për të sheshura, sepse pas të bëjnë ca etiketime dhe valojnë dhe tjera gjera. Pra, personin barkës i embryonit bëjnë zgjedje, bëjnë zgjedje që ta mbarkë. Aborti nuk e zhida, aborti e shkrimë, se ti nuk arrivo të mbashë, qënje që përmërë të forë një prëna, dhe ja, të e këtë të fëzë të i papërgjeshë. Krimë është në shosë se lind dhe se një jeti këtë për të cili nuk je i denjë, për të arritur dhe për t'i kryuar e të shodra mëshë. Aborti nuk e zhida, pas të e dhe një cili vjen një jeti, ka mundësit e tja për të kraj një jeti, që se në na e ti nuk e gjithdo, pas e gjithdo, e jetë në duar që tjeve kush mund të mbaj me mështë e nga? Institucionet të kanë të drejtë të kryejnë në oficiamin jetimore, të ka dhe këshu familje të cilat të kërkojnë fëmijë. Aborti është vrasje, për në ndimit të. Aborti nuk është vrasje, do të nuk do të doja me të kalonë në temi vrasje, sepse për deri sa është ligjore, dhe për deri sa lejojt, dhe ka dhe faza të vështetuar a shkencërisht, periudat, se kur mund të abortojt, atëre nuk mund të qëhet vrasje, dhe vrasja të dënojt, për deri sa është ligjore nuk mund të qëhet vrasje. Po ka nga në kontradim atër që thatë përpara, sa po thej që ka një periuditore në të cilin aborti lejojt, ku më përpara thatë që kjo periuditore nuk është e pa përfishme për shëndetin e nërë.